Rama paralajmëron gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar nga nesër duhet të justifikojnë pasuritë. SBA dhe BE përshëndesin paketën anti-KÇK. Nesër votohet qeveria. Tjetër krim i rënd në familje, buri masakron me thik gruan në Gjavzotaj të Durrësi, dorëzohet disa orë më vonë në polici, shkak dyshohet xhelozia. Ekspertët bëjnë gati kodin e ri sismik, përcaktojnë zonat me rrezik në të gjithë vendin, kriteret rrepta për ndërtim në tokat e paqëndrueshme. Nga e hëna nis në Vision Plus format i ri Fake Off, emisioni që sjell parodinë e lajmeve i është besuar dy ikonave të humorit, Agron Llakaj dhe Xhevair Zeneli. Të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Kryeministri u dërgoi një paralajmërim bosve të krimit të organizuar si dhe prokurorëve gjyqtarëve të korruptuar se duke filluar nga nesër do të përballen me forcën e ligjit nga reparti special Renea, i cili do të jetë në vijën e parë të luftës. Edi Rama tha se kushdo që ka një pasuri të dyshimt duhet përgjigjet për burimin e saj. Për Ramën, fillimi i zbatimit paketës ligjore anti-KÇK do të sjellë ndryshimin historik në Shqipëri. 48 orë kohë ka çdo gjyqtar, prokuror, i dënuar apo i akuzuar për krim të organizuar të vërtetoj burimin e pasurisë. Të hënën në adresë të tyre do të mbrijë një formular deklarimi i të ardhurave financiare me të cilat kanë blerë pronat ndryshme që nga shtëpitë e deri tek makinat e luksit. Ultimatumin e lëshoi kryeministri Edi Rama për para njësisë operacionale, forca e ligjit, struktura e re e trajnuar për të zbatuar në teren, platformën anti-KÇK. 48 orë formulari, deri në 15 ditë spaku, deri në 15 ditë gjukata, dhe ata do duhet vinë për para gjukacit, dhe pastaj lam të mirë prona e juaj. Paketa anti-KÇK parashikon blokimin e lëvizjes për shtetit. Kufizimin e lëvizjes së këtyre subjekteve jashtë njësisë tyre administrative, mos pjesëmarrjen me ligj të tyre dhe të familjarëve të tyre në tendera. Këta nuk do gëzojnë më asnjë licencë, ose duhet të provojnë që të gjitha këto i kanë blerë duke shitur po rrobat përdorura të gabi. Kreu i qeverisë bëri të ditur se masat kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nuk do të kursejnë as ata gjyqtare prokuror që i janë nënshtruar procesit të vetingut, por nuk e kanë kaluar atë. Edhe ata do përgjigjen në mos sot nesër. Vetingu nuk është gjykat, vetingu nuk është as prokurori, por është vetëm faza kur ata cilët nuk justifikojnë dot pasuritë e tyre largohen nga sistemi, dhe nërkohë ata cilët dalin të pastër, futen në sistem, nga nesër janë sistemi i ri, do të kërkojnë subjekteve të ligjit të provojnë ata burimin e pasurisë tyre. Duke ju referuar vendimeve të fundit të gjyqtarëve ndaj të dënuarve për krime të rënda që kanë sjell lirimin e tyre nga burgu, Rama deklaroi se ata do të përballen tashmë me forcën e ligjit. Paketa kërkon brenda 3 ditësh pezullimin e tyre nga detyra dhe fillimin e hetimeve për ta. Ne jemi bashk për t'i bërë ata bashk, aty ku e kanë vendin të dyja palët. Çdo pasuri e sekuestruar dhe që vërtetohet se është siguruar nga krimi i organizuar, pjesëmarrja në organizata kriminale apo korrupsioni do të kalojë në pronësi të policisë së shtetit. Me pasuritë e tyre rrisim rrogat tuaja. Rrisim mbështetjen për fëmijët e policëve të vrarë. Do të mbështesim më tutje Akademinë e Sigurisë nga ku dalin gjeneratat e reja të policisë së shtetit. Me mjetet e tyre motorike, ne do të shtojmë kapacitetet motorike policisë shtetit. Me bindjen se ligji special anti-KÇK do të prodhoi rezultate konkrete dhe se do të përbëj sprovën e parë të SPAK, kryeministri Edi Rama tha se nga e hëna shteti do të ketë një instrument të ri në përballjen ekstreme me krimin organizuar, operacionin Forca e Ligjit. Washingtoni dhe Brukseli mbështesin paketën ligjore kundër të ashtëquajturit grupimi KÇK. Shtetet e Bashkuara i konsiderojnë të domosdoshme hapat për të goditur krimin e organizuar dhe korrupsionin. Edhe Bashkimi Evropian ndan të njëjtin qendrim, por nënvizon se zbatimi i ligjit duhet mos bjerë ndesh me parimet e shtetit të së drejtës. Dy ditë nga miratimi në qeveri, paketa anti-KÇK merr mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian.
Washingtoni dhe Bruxelli mirëpresin vendimin për të forcuar me mekanizma të rinj luftën kundër krimit të organizuar. Selit diplomatike e vën theksin edhe të respektimi shtetit të së drejtës. Ambasada amerikane thotë se do të ndjek me interes zbatimin e paketës anti-KÇK. Shtetet e bashkuara mirëpresin përpjekjet e intensifikuara nga qeveria e Shqipërisë për të parandaluar krimin e organizuar që të përdor pasurinë e paligjshme për të minuar themelet e shtetit ligjor. Mekanizmat e përforcuar për zbatimin e ligjit duhet edhe të mbështesin institucionet e tjera të drejtësisë të ngarkuara me ndjekjen penale të krimit të organizuar dhe të harmonizohen me standardet e procesit të drejtë ligjor. Ne do të vazhdojmë të ndjekim zbatimin e këtij ligji me interes të madh. Bashkimi Evropian i konsideron të rëndësishme masat e reja të ndërmarra nga qeveria në mbështetje të institucioneve të krijuara nga reforma në drejtësi e në veçantë të strukturës së re kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK. Ndiq parat është provuar se është një nga mënyrat më efektive për të goditur organizatat kriminale. Ligji special i miratuar nga qeveria shqiptare, i cili sjell masa të reja parandaluese për të fuqizuar luftën kundër krimit të organizuar, tregon vullnet politik për të adresuar këtë çështje. Është me rëndësi absolute që masat e reja ligjore të implementojnë në respekt të plot me të drejtat themelore të akuzuarve dhe në zbatim të principeve të shtetit të së drejtës. Është e nevojshme që këto masa të reja të mbështesin institucionet e krijuara nga reforma në drejtësi, në veçanti nga SPAK. Subjekti ligjit anti-KÇK do të jenë të gjithë të dënuarit për krim të organizuar. Ata që janë akuzuar për pismarrje në krimin organizuar, por që sipas qeverisë nuk janë dënuar se mund të kenë korruptuar gjyqtar apo prokuror. Në shenjesër do të jenë persona të cilët dyshohen se kanë fshehur pasuritë e vendosura në mënyrë të palishme, si dhe prokurorë gjyqtar që po abuzojnë me detyrën para se të kalojnë në sitën e vettingut. Pas hyrjes në fuqi të paketës anti-KÇK ka reaguar edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në postimin e tij në rrjetet sociale, kryedemokrati shkruan se pas 7 vitesh dështim, një gjë është e qartë. Edi Rama dhe qeveria e tij nuk mund të luftojnë krimin dhe korrupsionin, sepse ata janë vetë krimi dhe korrupsioni. KÇK nuk mund të luftojë KÇK-n, shprehet Basha. Në reagimin e një ditë më parë, Partia Demokratike deklaroi se akti normativ i qeverisë për krimin e organizuar është antikushtetues, nuk forcon luftën ndaj tij dhe dublon kompetencat e SPAK-ut dhe BKS. Sipas PD-s, ligji special në luftën kundër krimit të organizuar i jep policisë kompetenca që ja ka rrëzuar gjykata kushtetuese 4 vite më parë. Albin Kurti dhe Isa Mustafa nënshkruan sot marrëveshjen për bashkëqeverisje, duke i dhënë fund ngërçit disa mujor në bisedimet mes dy partive. Kabineti i ri do të ketë 15 ministri dhe parashikon një ndarje thuajse të barabartë të posteve. Krerët e dy partive theksuan konferencë për shtyp se për çështjen e presidentit do të diskutohet më vonë. Lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës nënshkruan marrëveshjen për bashkëqeverisjen. Albin Kurti dhe Isa Mustafa në një konferencë të përbashkët për shtyp u shprehën se kanë ndarë përgjegjësit në kuadër të qeverisë së re. Ne sot u takuam me kryetarin e Ligjës Demokratike të Kosovës, profesor Isa Mustafën. U takuam dhe u dakorduam që të takuam edhe nesër në seancën e kuvendit, por për ta zgjedhur qeverinë e re dhe në këtë mënyrë ta jetësojmë institucionalisht ndryshimin e madh politik të 6 tetorit. Ne tashmë e kemi nënshkruar marrëveshjen. Kreu i LDK-s tha gjatë fjalës së tij se të dyja partitë synojnë një qeverisje të suksesshme për të realizuar pritshmëritë e qytetarëve të Kosovës. Ne kemi arritur marrëveshje, e vlerësojmë se është një marrëveshje e mirë, që është në dobi të Kosovës, është në interes të ndryshimeve të cilat domosdoshmërisht do të ndodhin në vendin tonë. Vlerësoj se marrëveshja është rezultat i mirë kuptimi edhe në punën përbashkët mjaft gjatë me liderin e lëvizjes së vendosjes, zotin Albin Kurti. Kabineti i ri do të ketë 15 ministri, 2 zëvendës kryeministra dhe 33 zëvendës ministra. Por dy çështje të cilat vonuan në shkrimin e marrëveshjes për bashkëqeverisje ishin posti i kryeparlamentarit dhe i presidentit. Sa i takon Glauko Njoftës, Albin Kurti la të kuptohet sa i do të jetë pjesë e ekzekutivit, çka nën kupton dorëheqjen e tij si krye parlamentar. Do ta shihni në seancën e nesërme, ne jemi dakorduar që kryetari i kuvendit i propozon lëvizja vetëvendosje kandidatin e Ligjës Demokratike të Kosovës,
dhe në këtë mënyrë ecim përpara. Nuk do të jap dorëheqje kryetari i Kuvendit Lau Kënjufsa, ai do të vinë ekzekutiv. Ndërsa për postin e presidentit, Isa Mustafa u shpreh. Sa i përket presidentit, me marrëveshje mos të jetë pjesë marrëveshjes që sot e kemi nënshkruar, dhe sa i përket kryetarit të Kuvendit, ne kemi sot këshillën e përgjithshme, kemi kryesi. Atje do të vendosim për kuadra dhe për kryetarit të Kuvendit. Parimisht, ne që nga fillimi kemi thonë se do të kryetarit të Kuvendit do të merë ajo ose ai cilit ose cilës Lidha Demokratike Kosovës ja ka dhënë besimin dhe qytetarët pashtu ja ka dhënë votën më të madhe. Të hënën do të mbahet seanca plenare e thirrur nga kandidati për kryeministër Albin Kurti, në të cilën pritet të votohet qeveria e re e Kosovës. Tirana përshëndet marrëveshjen për bashkëqeverisjen mes lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Presidenti Ilir Meta me anë të një postimi në Facebook shkruan se një qeverisje e qëndrueshme është në interes, jo vetëm të Kosovës, por edhe të gjithë rajonit. Ndërko, Kryeministri Edi Rama uron të dyja partitë për gjetjen e konsensusit në formimin e qeverisë së re në Kosovë. Uroj të kemi një bashkëpunim sa më të dobishëm për shqiptarët, këtej dhe andej kufirit, dhe pres me padurim të shtrojmë në tryezë çështjen e lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe të sipërmarrjeve në kufirin tonë, shprehet Kryeministri Edi Rama. Edhe lideri i opozitës Lulzim Basha përshëndet marrëveshjen, uroj përzemërsisht vetëvendosjen dhe si motrën tonë LDK. Marrëveshja e sotme është një plotësim i vullnetit të qytetarëve të Kosovës. Ajo është një akt ndershmërie dhe pjekurie politike e një vizioni të qartë të drejtuesve të dy partive, thekson Basha. Një grua 33 vjeçare u bë viktima e radhës e krimit në familje. Ajo u godit për vdekje me thikë nga bashorti në shtëpinë e tyre në Gjavzotaj të Durrësit. Pas krimit, buri u largua me njerë nga vendngjarja për të dorëzuar pak orë më vonë në policinë e Burrelit. Një tjetër krim në familje ka trunditur Durrësin. 33 vjeçarja Manjola Cuku nga Gjavzotaj ka mbetur e vrarë nga buri saj pas një konflikti banal në banesën e tyre. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 23:50 minuta të së shtunës, ku autori Lulzim Cuku, i cili njihej edhe me mbiemrin Lika, ka goditur 3 herë me thik gruan, duke e lënë të vdekur. Me njërë pas ngjarjes makabre, 45 vjeçari është larguar nga shtëpia dhe pas disa orësh është dhe dorëzuar në komisariatin e policisë së Burrelit. Çifti Cuku janë prindër të 3 fëmijëve, 2 vajza dhe një djalë, ku fëmia më i madh është 10 vjeç. Në momentin e krimit, fëmijët kanë qenë në dhomën tjetër, por si pas policis, ata më pas kanë dalë dhe kanë parë nënën e tyre të pajet. Lulzim dhe Manjola Cuku, me origjin nga Dibra, jetoni në një shtëpi tre katëshe në Gjavzotaj të Durrësit. Autori ka qenë emigrant në Greqi së bashku me dy vëllezrit, por prej disa kohësh ishte kthyer në Shqipëri. Xhelozia mendohet se ka qenë arsyeja e konfliktit që çoi në vrasjen e gruas 33 vjeçare. Një grup ekspertës ka nisur nga puna për hartimin e kodit të ri sismik pas kërkesës së qeverisë. Geologu Skënder Altkja thot për Vizion Plus se po përcaktohen zonat e nxehta në të cilat ndërtimet duhet i nështrohen kritereve të rrepta. Tokat më të paqëndrueshme paraqiten në Durrës, Lezhë, Fier dhe Vlorë. Një nga antarët e grupit të punës për hartimin e kodit të ri sismik, geologu Skënder Altkja, thotë se nevojitet një klasifikim i ri i trojeve në të gjithë vendin. Ky studim do të evidentojë zonat e nxehta të tokës aty ku nevojitet një vëmendje më e madhe për mënyrën se si do të ndërtohet. Sipas tij janë disa qytete kryesore në Shqipëri që kanë toka të kategorisë S, të cilat konsiderohen problematike. Kam sugjeruar aneksin e Eurokodit 8, që është klasifikimi i trojeve në Shqipëri. Qytete si Durrësi, Vlora, Fieri, kanë dhe kategorinë C, që janë dhera speciale shumë problematike, të cilat kërkojnë një studim të thelluar geoteknik edhe sismik. Sepse, Durrës, Fier, Vlorë, Lezhë, Laçë, le themi, ose gjithë zona pranë Bregdetit Adriatik. Dhe zona e Korçës që një pjesë e qytetit po shtrihet drejt kënetës dhe të vjen keq që nuk po shkon andej nga kodrat ku ka qenë mirë edhe bukur, shkon drejt kënetës, nuk ka ndonjë gjë të keqe, por do kërkoj përforcime, do kërkoj ndërtime speciale.
Sipas gjeologut, risit e kodit të ri së bashku me hartat e reja sismike dhe gjeologjike duhet të jenë të detyrueshme për të zbatuar, pasi deri më tani kjo është respektuar vetëm nga kompani serioze në treg. Mbi bazën e një kodi sismik të detyrueshëm, sepse nuk themi se nuk është përdorur, po me një kodi sismik që i përshtatet normave europiane të detyrueshëm, atëherë inxhinierët do janë të detyruar që t'i llogarisin strukturat bazuar në këto të dhëna, duke marrë parasysh veprimin sismik, çfarë ndodh me godinën, dhe kjo është risia që do sjelli kodi i ri. Por përveç kodit të ri, duhet të jenë dhe njësitë vendore ato që duhet të garantojnë qytetarët për cilësinë e objekteve që ndërtohen. Bashkit nuk duhet të mjaftohen sipas tij vetëm me dhënien e një leje e ndërtimi. Bashkia, për të cilën ne paguajmë taksat, është e detyruar që t'i garantojë qytetarët e saj. Është e detyruar, sepse çdo qytetar nuk e ka komoditetin, nuk ka një uri teknike, nuk ka ato që të vlerësojë se kjo është një shtëpi që po blen, është e sigurt ose jo. Ai bazohet që kjo shtëpi që po blen ka një projekt të miratuar nga bashkia ose enti kush është, ka një supervizor që ka kontrolluar cilësinë e ndërtimit, ka edhe një kolaudator, është marrë dhe ndorëzim nga bashkia dhe ai është i sigurt. Kodi i ri sismik pritet të jetë gati nga ekspertët brenda muajit shkurt, por ata i bëjnë apel qytetarëve që të orientohen drejt kompanive serioze në treg për blerjen e një banese. Në disa shkolla të verilindjes, nxënësit mësojnë në kushtet vështira. Në institucionet arsimore në fshatrat e Dibrës dhe Bulqizës mungojnë deri edhe tualetet, ndërsa në Elbasan nxënësit janë të detyruar të bëjnë ballë të ftohtit pasi mungon ngrohja. Kjo është shkolla Zenepe Miftari në fshatin Çereneçi poshtëm në Bulqiz. Në këtë shkollë studiojnë 35 nxënës të cilës çdo ditë detyrohen të shkojnë në shtëpi ose të përdorin ambientet përreth për të kryer nevojat personale, pasi mungojnë banjot. Nxënësit tregojnë se kjo situatë vijon që prej ndërtimit të shkollës. Çish kërbo shkolla? Çish kërbo ndërtuar shkolla? Shkojnë në shtëpi. Për prindrit situata mbetet alarmante, ndërsa kërkojnë nga autoritetet që të marrin masa. Kur kishin skan, banja skan, rrugën mbetën ndër shkollës. Sa turma të bëjmë. E njëjta situatë paraqitet edhe në shkollën e Strikçanit, në njësinë administrative Zerçan, ku dhe ky institucion arsimor nuk plotson kushtet higjieno-sanitare. Nga ana tjetër, në kushte të vështira përballen edhe nxënësit e shkollës nënvjeçare Qamil Gurakuqi në Elbasan dhe ata të Adem Prallojit. Në këto dy shkolla mungon ngroja, ndonse janë të paisur me kaldaja. Të ndodhur përballë kësaj situate, nxënësit detyrohen të ngrohen me rezistenca. Brenda muajit shkurt pritet miratohet në parlament ligji i ri për sigurinë ushqimore. Sipas ministrit Bledi Çuçi, drafti parashikon forcimin e kontrolleve dhe ndëshkime të ashpra për abuzuesit. Në kuadër të rritjes së sigurisë ushqimore, Ministria e Bujqësisë ka bërë gati ndryshimet ligjore. Drafti i cili pritet të miratohet në parlament brenda këtij muaji, forcon rolin e autoritetit kombëtar të ushqimit, si dhe ashpërson masat ndëshkimore. Brenda muajit shkurt ne do miratojmë në parlament ndryshimet për kacet e ligjit për ushqimin, të cilat i hapin rrugë një reformimi tërësor të autoritetit kombëtar të ushqimit, të AKU-s. Për ta kthyer AKU-n, autoritetin kombëtar të ushqimit, nga një agjenci ku 60% të punës merret me kontrolle rutinë të fast food-eve dhe kioskave dhe restorantëve të vegjël, në një agjenci që të garantojë sigurinë ushqimore në sistem. Ndryshime sipas ministrit të Bujqësisë Bledi Çuçi do të pësojë edhe shërbimi veterinar. Presim ta që parlamenti ta marrë në shqyrtim edhe ligjin e ri për veterinarin. Një ridimensionim tërësor i shërbimit veterinar në Shqipëri. Kështu që janë të gjitha procese që ne hap pas hapi po i ndërmarrim në mënyrë që të shkojmë drejt standardizimit të sigurisë ushqimore në Shqipëri me atë europiane. Me miratimin e këtyre ndryshimeve ligjore, do të ngrihet një strukturë e re që analizon të dhënat e inspektimeve ndër vite, në mënyrë që plani i monitorimit kombëtar të jetë i bazuar në statistika disa vjeçare.
Shumë shpejt pritet të nisë ndërtimi një ambienti spitalor vetëm për kafshët dhe shpendet. Lajmin e dha Ministri i Mjedisit Blendi Klosi, si pas cilit të shtritur ndjeshëm interesi i turistve për parqet natyrore. Një spital ku do të kurohen kafshët dhe shpendet e lagunës të Divja Karavastas do të ndërtohet së shpejti. Ministri i Turizmit Blendi Klosi e bëri këtë premtim në ditën ndërkombëtare të Ligatinave. Ndërtimin e një spitali të vogël në kushtet e 100% të mbrojtjes natyrës për kafshët e dëmtuar dhe për zogjtë e dëmtuar të kësaj zone. Monitorimi i pelikanëve do të jetë një atraksion i shkëlqyer për shumë turistë që vizitojnë këtë park, por po ashtu edhe ndërtimin e një spitali të vogël në kushtet e 100% të mbrojtjes natyrës për kafshët e dëmtuar dhe për zogjtë e dëmtuar të kësaj zone. Dhe po ashtu do vazhdojmë me mbjellën e pemëve. Synimi i këtij viti sipas ministrit Klosi është shtimi i turistëve dhe promovimi i të gjitha bukurive tona natyrore që kanë pasuritë më dha kafshësh dhe shpendësh. Se në vitin e kaluar këtë park e vizituan rreth 1 milion turistë vendasë tuaj dhe ajo çfarë kërkojmë të promovojmë gjatë gjithë sezonit turistik është shumë më tepër qytetarët e vendit të vizitojnë këtë mrekulli të natyrës, shumë më tepër pushues shqiptar të kalojnë një weekend të shumë të bukur në Divjak edhe në bukuritë prallore të kësaj zone, pasi realisht ne kemi nevojë që të promovojmë turizmin e brendshëm. Larmishmëria e madhe e florës dhe faunës bëri që vitin e kaluar parku kombëtar i Karavastas të vizitohej nga 1 milion turist. Akademia e Shkencave po harton një projekt ligj për të mbrojtur gjuhën. Gjuhëtarë dhe studiues theksojnë se iniciativa është e domosdoshme, pasi shqipja është dëmtuar edhe nga përdorimi i fjalëve tuaja nga vetë institucionet shtetërore. Rikonfirmojmë rolin kyç të parlamenteve për çuarjen përpara të agjendës së reformave të Bashkimit Evropian dhe për ruajtjen e aspiratës evropiane të popujve të Ballkanit Perëndimor. Kjo fjali është marrë nga deklarata e përbashkët e kryetarëve të parlamenteve të Ballkanit Perëndimor, e cila është përkthyer dhe publikuar në faqen zyrtare të Kuvendit të Shqipërisë, ku fjala aspirat, që vjen nga anglishtja, mund të zëvendësohej me fjalën shqipe dëshirë, synim ose shpresë. Mëtej, në përkthimin e publikuar, vëmëresi për të njëjtën fjalë, antarësimi, njëherë është përdorur zanorja ë dhe herën tjetër jo. Të tjera raste kanë bërë që Akademia e Shkencave të ndërmarrë nismën e hartimit të një projekt ligji për mbrojtjen dhe ruajtjen e gjuhës shqipe nga institucionet zyrtare. E para njëherë njeh gjithë pasuritë e gjuhës shqipe si trashëgimi shpirtëror e popullit shqiptar. Te kalon kompleksin e opozicionalizmit midis dialekteve dhe shqipes të njësuar. Përcakton se cili do të jetë statusi i rregulluar, i njësuar i shqipes në përdorim publik. Gjuhëtari Xhevat Lloshi pohon se edhe me hartimin e një ligji për mbrojtjen e shqipes, do të jetë i vështirë zbatimi i tij nëse nuk krijohen institucionet e tjera që do të mbikëqyrin procesin. Domethënë, duhet të ketë ministria, siç e shikoni, duhet të ketë njerëz që të merren me këtë punë, kurse në strukturat e tjera shtetërore, për shembull, Kuvendi Popullor ka redaktorin për ato që ne quajmë fletore zyrtare. Të gjitha të zëtazëm vendimet e kryeministrisë, vendimet e gjyqe tjera, do të kënë pa tjetër njërës të thonë që këshu nuk bëhet. Duhet, do të thonë ju, duhen shpenzuar disa para, duhen për kulturën komtare disa para duhen shpenzuar. Profesor Xhevat Lloshi thotë se si media, ashtu edhe personajet e ndryshme publike, duhet të ndërgjëjsohen për të shmangur përdorimin e fjaleve të huaja. Më vjen keq që do të them, po shumë nga gazetaret në televizion kanë një kënaqësi të madhe her pas here të thonë ndonjë fjalë të huaj. Unë po marr një fjalë të cilën dua ta luftoj vërtet. Thonë, këtë çështje do ta konsiderojmë. Unë po ju them të gjithë, mos pranoni kur një nëpunës ju thotë do ta konsiderojmë. A ti nëpunës i thuash do ta shqyrtosh, do ta zgjidhësh këtë punë, do ta trajtosh, jo do ta, ai me atë konsiderojmë as të bën asgjë dhe mbaroj punën. Akademikët po punojnë edhe për një fjalor të ri, pasi në gjuhën shqipe kanë hyrë shumë fjalë të reja të cilat duhen përshtatur. Nga hëna nisë rrugëtimi në ekranin e Vision Plus, emisioni i ri Fake Off. Ky format që mban firmën e dy ikonave të humorit, Agron Llakaj dhe Xhevair Zenelit, është një parodi lajmesh. Ata janë dy nga protagonistët e humorit të çdo të shtunë në Vision Plus. Por nga dita e hënë do të jenë çdo ditë me ju për të sjellë satirën e realitetit që na rrethon.
Fejkov, ngre zyrtarisht si parin e ti duke nisur nga nesër në ekranin e Vision Plus. Tëftuar në vizionin e pasdites, Agron Llakaj dhe Xhevahir Zeneli kanë zbuluar disa nga detajet e këtij projekti të ri. Sa do të merremi me dhe do të në një farë mënyrë me karakterin investigues të realitetit, duke që nga gjitha institucionet që drejtojnë mi fill jetën tonë, ato qeverisë lokale dhe të përgjithshme, pra një dritare më shumë për të shprehur ose më saktë për të gjetur një zgjidhje. Harovi të thoshte që në këtë mision as do pranojmë bakshishe, as do kompromentohemi. Më dëgjon dhe... Jo, vazhdo ti, vazhdo. Ska gjës, se nuk dëgjon. Do mendojmë të pastër fare. Agron Llakaj dhe Xhevahir Zeneli, dy nga ikonat e humorit shqiptar, mjaft të dashur për publikun sjellin një format ndryshe, në formën e një parodie lajmesh. Ajo do të synoj të satirizoj korrupsionin qeveritar, si dhe të sjellë në qendër të vëmendjes skandalet përmes reporterëve në teren, të cilët nuk janë gazetar, por aktor humori. Por çfarë bën të veçantë këtë format në krahasim me të tjerët? Investigativ nuk është që të vesh mënyrë të fshehtë teatri. Mund ta pyesësh direkt. Direkt te virëshin ti thua, për sa i takon këtij tenderi, ju keni shpallur në Finlandë, ka fituar Finlandë. Çfarë procedurash keni ndjekur dhe ai është detyruar si shtet, bashki apo çfarë, të kthej përgjigje, t'japi dhe mbi këtë ne do nuk do të lek. Ti më jep mua për shembull dhe unë s'do ta marr se kam frikë, se tham mos ma. Fejkov nis kështu rrugëtimin e tij në Vision Plus, duke nisur nga dita e hënë pas edicionit qendror të lajmeve. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.